Sektori i punëve të brendshme të to vazhdon me aktivitetet të intensifikuara kontrolluese të komunikacionit për rregull dhe siguri më të madhe në rrugët e rajonit të Tetovës dhe Gostivarit. Në aksionin e dieshëm, më 15 mars, nga ora 14 deri në orën 20, janë zbuluar dhe sanksionuar ligjërisht të gjithsej 11 automjete me defekte teknike, edhe atë 5 nga të cilat në Gustivar, shumica e tyre kishin paregusi në frena dhe një ishte me problemet e tjera teknike. Kështu bëjnë të ditur nga policia nga ku theksojnë se kras rasteve të lartë për mendura, janë sankcionuar edhe 4 persona që drejtonin automjetin e tyre pa kaluar provimin e patent shoferit. Njeri shofer ishte filestar që nuk ka respektuar kufizimet e përsektuara me liqë, dërka që gjash drejtues ishin mendales të vlefshme për drejtim të automjetit, dërka që tre shofer ishin sankcionuar se nuk kam pasur patent shoferi me vete. Dhe një i cili ka drejtuar automjetin në ndikimin e alkoholit, kështu thuhet në raportin e sektorit të punve të brendshme të tofë. Gjithashtu gjatë kontrollit janë konstatuar dhe sankcionuar edhe 8 shkelje të tjera të kundërvajtjeve rrugore, të gjitha këto nga Gostivari. Sektori i punëve të brendshme të TOF edhe një herë kujton shoferët që të kontrollojnë automjetet e tyre me kohë, veçanërisht nëse planifikojnë të udhtojnë në relacione më të gjata.